Si mund ta kemi paqen e Perëndisë? Përgjigjja jepet tek Filipianëve 4, vargjet 4 deri në 7, ku shkruhet: Gëzoni gjithnjë në Zotin, po ja them përsëri, gëzoni. Butësia juaj le të njihet nga të gjithë njerëzit, Zoti është afër. Mos u shqetësoni për asgjë, por në çdo gjë ja parashtroni kërkesat tuaja Perëndisë, me anë të lutjesh dhe përgjërimesh, me falënderim. Dhe paqja e Perëndisë, që ja të kalon çdo zgjuarësie, do të ruaj zemrat tuaja dhe mendjet tuaja në Krishtin Jezus. Pra, për të pasur paqen e Perëndisë, duhet së pari të gëzojmë në Zotin, të jemi të butë dhe kjo butësi të njihet nga të gjithë, të mos shqetësohemi për asgjë, por të lutemi me përgjërim dhe me falënderim Perëndisë, në mënyrë që paqja e tij të vijë tek ne dhe të na ruajë zemrat tona dhe mendjet tona në Krishtin Jezus. Amen.